Po droga apo jo? Atë shkruar pismë unë mes aeroportit kombëtar apo jo? Sot me humbur sovranitetin dhe ju sot jashtë në vend që të jemi dorëçë dilit të ngjarja. Unë zoti Çiba nuk e dija që Mario Andrea Guido Andrea Guidi do nisej në mëngjes. Unë ndjen në dalë. Nuk është afirur për fort për kanabisin. Na hyrë kanabisi karameli andor si si vajtë tek të tjerë po do ketë akoma. Po do ketë akoma se do të dëgjuar se jo zot Selanji. Ma dëgjoj, jo. Asim në mëngjes ne kishim tjetër, kemi më vonë ato të Hoxhës. Na avioni. Statistika pa përgjegjësi për shumë disfavori avioni. Shumë disfavori tuaj. Absolutisht, po jemi të dalë nga avioni se ju ra. Mbajmë radh. Si reformat. Ktu jemi, emisori që gjatë, marrim radh. E flasë me statistika, flasë me deklaratë, me dokumenta. Po i thëmë tani, me shorë me doni ju, se zjetë, atyre qytetarë aty që kanë mbjellin qepe domate, kanë mbjellin drogë. Se të rostë me që u përdor kjo avion, sepse rrugët e tjere janë prerë. Cila drogë janë prerë? Se nuk të vjenë më nga rina, si që vjenë në konë tuaj. Ja po të thëmë, në gjire. Po të thëmë, nuk vjenë më, ju, shkoj një jet ski, në Itali, thoni, është i lidhur ministri, është lidhur kryeministri. Po pse themi ne që kjo avion është lidhur ministri i brendshëm italian? Është lidhur sepse ministri i brendshëm italian ose bëhet trafiki ose trafiket nëse ka lëndë narkotike në gjithë botën. Po thonë në Amerikë bëhet me tunele, me nëndese. Themi që janë të lidhur drejtuesi. Jo, jeni më mirë me tunele, nuk jeni bërë akoma, po mund më jeste. Themi janë të lidhur. Ju politizoni. Lerën deri sot. Lerë tunel nuk e bërë për ta kaluar. Ti ke zgjedhur avionin, ke zgjedhur organin e hetimit, ke zgjedhur rrugën e doganave, ke zgjedhur rrugën e kufive. Ju thonë që vaj jo rruga 1 km e gjysmë, se do hallim madh për të bërë 1 km e gjysmë një parcelë. Si ke bërë rrugën 1 km e gjysmë? Rrugë nuk i ke bërë 1 km e gjysmë. Ke qenë kryetar bashkie, nuk e bën 1 km e gjysmë. Zoti Çiba, Zoti Çiba. Ke bërë vetëm pallata. Se mos e bëj politike. Zoti Çiba, kam një pyetje. Zoti Çiba, nëse një kryetar bashkie. Zoti Çiba, po të them absolutisht as edhe një. Të 8 vjetëve që ishte zotrotër kjeveri... Zoti Çiba, në qovë se... Falë, Zoti Çiba, ka përgjegjësi... Salja një mërë. Ka përgjegjësi policia që një qytetar shqiptar merë mjetët të rënda dhe këthen pronën e ti një pist improvizuar pra që do thotë punon eskavator, traktori që rulli që është e njësh edhe shtron e bëndita. Të gjitha këto janë raportuar nga inspektorët e zonës se në këtë zonë dhe për fatin që është izoluar, futja një eskavatori, e një rulli, e një tjetëri lënë gjurën me njëshme, dhe të reqin vëmëndin. Kishit informacion që pëndodhë të diçka? Qado? Unë po e theksu disa erë. Të gjithë elementet janë të fiksuar dhe do darë...